Shikues të nderuar, mirëmbrëma, jemi përsëri bashkë në kuadrët magazinës informative Lajmet e fundit në televizionin publik të Kosovës. Sonte në pjesën qëndrore të këtij edicioni të xhëruar informativ, do të flasim për zhvillimet e fundit politike me deputetën e listës Guxo, Jeta Satovci. Edhe ngjarjet kryesore të ditës dhe rubrikat e rregullta do të kenë hapësirën e tyre të veçantë, por fillimisht të ndjekim kryetituit. Kancelari Gjerman Scholz fton për vizitë në Berlin me 4 maj Kurtin dhe Vučić, pritet të diskutohet për dialogun dhe agresionin rus. Prezidenti Osmani takon në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kongresist dhe senator, rikonfirmohet në mbështetja fuqishme amerikane për Kosovën. Projekodi i ri civil pritet së shpeti të procedohet në kuvent për miratim, Zynjog dhe Ministre Agji u kërkojnë nga deputetet që ky draft të kaloj. Dritan Abazovic nis punën si kryeministri i tretë shqiptar në Ballkanin Perëndimor, flet për punët që e presin vendin. Nisim tani gjërësisht me informacionet e përgaditura. Kancelari i Gjermanisë Olaf Scholz do t'i presë më 4 maj në Berlin kryeministrin e Kosovës Albin Kurti dhe presidentin sërb Aleksandr Vučić. Sipas një njoftimi nga qeveria gjermane, në Berlin i ftuar nga kancelari gjerman do t'jetë edhe emisari special i Bashkimit Evropian për Ballkanin Perëndimor Miroslav Lajçak. Për herë të fundit u takuan verën e kaluar në Bruksel. Kryeministri Kosovës Albin Kurti e presidenti i Serbisë Aleksandr Vučić do të priten më 4 maj në Berlin nga kancelari gjerman Olaf Scholz, por atje ata do të priten në takime të ndara. Lajmin e ka bërë të ditur qeveria gjermane, e cila njofton se kancelari Scholz do të mirëpres kryeministrin e Kosovës më 4 maj në ora 15:00, derisa me kryeministrin e Serbisë Aleksandr Vučić takimi do të mbahet në orën 17:15. Zyra e kancelarit gjerman ka njoftuar edhe rreth temave me të cilat do të flitet me përfaqësuesit e Kosovës dhe Serbisë. Fokusi i një diskutimi të përbashkët do të jetë koordinimi më tejshëm mbi agresionin rus kundër Ukrainës, si dhe çështjet dypalshe dhe rajonale. I ftuar nga kancelari gjerman do të jetë edhe emisari special i BE-s për Ballkanin Perëndimor Miroslav Lajçak. Ky i fundit, sipas qeverisë gjermane, do të takohet me kryeministrin Kurti dhe presidentin serb Aleksandr Vučić. Lajmin për udhëtimin e Kurtit drejt Berlinit e ka konfirmuar edhe qeveria e Kosovës. Përparim kryeziu i ka thënë në RTK-s se kryeministri Kurti do të takohet në Berlin me kancelarin Olaf Scholz, kurse në mbrëmje do të pritet në takim nga përfaqësuesi veçanti BE-s Miroslav Lajçak, ku i pranishëm pritet të jetë edhe presidenti i Serbisë Aleksandr Vučić. Ndërkohë që krye negociatorët e Kosovës dhe Serbisë do të takohen me 13 maj në Bruksel për të gjetur një zgjidhje për targat. Përmes një njoftimi në Twitter, Lajçak tha se pas konsultimeve me dy krye negociatorët, janë pajtuar që do të vazhdojnë diskutimet për gjetjen e një zgjidhjeje të përhershme për çështjen e targave në Bruksel. Marveshja e përkoshme për mbulimin e simboleve në targa po vazhdon të jetë valide deri në gjetjen e një zgjidhje të përhershme. Antarësimi i Kosovës në NATO, si dhe situata e sigurisë në rajon, kanë qenë në fokus të takimeve që prezidenti Vjosa Osmani ka pasur me liderin e shumicës parlamentare në dhomën e përfaqësuesve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, si dhe me disa kongresistë e senatorë. Gjatë takimit me kongresistin Hoyer, ky i fundit ka siguruar Osmanin për mbështetjen e SBA-s si dhe domosdoshmërinë e mbrojtjes së demokracisë e lirisë, e cila në Kosovë është arritur pas shumë sakrificave. Në takim po ashtu u bisedua rreth zhvillimeve në kontinentin evropian pas luftës në Ukrainë. Sulmet ndaj policisë së Kosovës në veri të vendit së shpeti do të marrin përgjigjen e organeve të shtetit. Kështu ka paralajmëruar ministri i Brendshëm Xhelal Sveçla gjatë një raportimi para Komisionit Parlamentar për Siguri. Megjithse ministri lavdroi punën e policisë, ai e pranoi se ka mungesa të uniformave dhe armatimit të policëve.
Sulmet e zyrtarve në veri të vendit janë zitur për shkak të shtrirjes së lishmërisë në atë pjesë dhe se kanë qëllim destabilizimin e vendit. Kështu ka bërë të ditur ministri i punëve të brendshme Gjelal Sfeqla gjatë raportimit në Komisionin për Siguri, meqëras shtoi se së shpejti do të zbulohen kryerësit e këtyre sulmeve. Të sulme mbi të gjitha kanë prapavi tjetër, që synojnë të shkaktojnë panik dhe pasiguri tek qytetarët dhe të destabilizojnë situatën e vendit tonë. Unë jam optimist se në një afat shumë të shpejt do të kemi rezultatet e duhura në këtë fushë. Ndaj aksioneve të policisë në veri dhe mbylljes së rrugëve në Leposaviçe e Zubin Potok, reagoi deputeti i Liçës Serbe Slavko Simić, por ai mori kundërpërgjigje nga ministri Sveçla, i cili i kërkoi Simićit që të ftojë Milan Radojčićin që t'i dorëzohet drejtësisë në Kosovë. Do t'ju lutja që t'i bëni apel të vend kryetarit juaj që të vijë e të përgjigjet para organeve drejtësisë për akuzat me cilat është balafashu e të cilave ju ka ikë. Ka pas zyrtar policor që përshka sa janë suspendu. Gospodine ministre, që se tiqe pot presenika... Se përket në kryetarit të listës sërbe të cilin po eftoni të vi këtu, kur të ndani punën e policis nga puna drejtësis, përkacesht politikës nga gjyqësia, atëher ai do të vi. Me gjithë se lavdëroj punën e policisë të Kosovës, ministri Sveçla pranoj se policia shtetit kanë mungesat të uniformave dhe armëve. A keni mendu që është dëni me regullu këtë qeshtë e koredim se edhe është bloku përshëtaja, edhe ka probleme edhe të të ndërë. Policia Kosovës balafaqohet me vështirësi të cilat janë të mëdha, shumë shpesh të parë si shumë, dhe ne po bëjmë çdo gjë që është e mundshme që ato të i kalojmë. Duke folur për arrestimin e policëve të dyshuar për korrupsion dhe rishvet, ministri theksoi se për të arrestuar oligarkët dhe kriminalët e niveleve të larta, duhet forcë kredibile e policisë. Forca e sigurisë së Kosovës po synon antarësimin në NATO. Në FSK thonë se po punojnë me standarde të larta në ngritjen dhe zhvillimin e ushtarëve të vendit, derisa sot ndan edhe çmimet për ushtarin më të mirë për vitin 2022. U shpall ushtari më i mirë i vitit 2022. Haxhi Krasniqi nga Forca e Sigurisë së Kosovës arriti të dallohet për aftësitë ushtarake në mesin e shumë ushtarëve garues nga ushtritë të ndryshme të botës në garën e cila u realizua nga Forca e Sigurisë së Kosovës në hapësirat e kazermës Skënderbeu në Ferizaj. Kjo për mua është dera dhe privilegj që marr pjesë në garën e ushtarit më të mirë në mesin e shumë shteteve aleate ku arrita të zë vendin e parë. Nga pjesëmarrësit ndërkombëtar, në këtë garë triumfoi ushtari i Kanadas, Simon Bajs. Ishte një garë e madhe, ishte profesionale, ishte një javë e mrekullueshme. Në ceremoninë për mbylljes të kësaj gare, e cila u mbajt në kazermën Adem Jashari në Prishtinë, u theksua se institucionet përgjegjëse të sigurisë dhe mbrojtjes së vendit kanë objektiv kryesor ndërtimin e forcave sipas standardeve të vendeve të NATO-s. Ministria e Mbrojtjes dhe gjithë Ministry of Defense, Qeveria e Republikës së Kosovës, the Government of Kosovo, si përgjegjës e sigurisë dhe mbrojtjes së vendit tonë, as in charge for the security of Kosovo, ka objektiv kryesor ndërtimin e forcave. Its main objective is to build forces sipas standardeve të vendeve të NATO-s. Derisa Kosova të arritë të përmbush synimin e saj për antarësim në NATO, në FSK thonë se po punojnë me standardet e larta në ngritjen dhe zhvillimin e ushtareve të vendit. Forca e sigurisë Kosovës është duke ndërtuar. KSF is building dhe zhvilluar ushtar me karakter. And developing soldiers with character. Të devotshëm në mbajtjen e vlerave. Devoted people in keeping values. Dhe standardet më të larta fizike dhe psikike. Në këtë garë, pjesëmarrës ishin 22 garues nga FSK-ja dhe 17 garues ndërkombëtar nga Ushtria e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Kroacia, Shqipëria, Turqia, Kanadaja dhe Maqedonia e Veriut. Ushtarët pjesëmarrës kanë pranuar mirënjohje për performancën e tyre në këtë garë.
Komandot e FSK-s, po stërvitën për shkathësi të zbulimit nga instruktoret e forcave britanike dhe instruktoret tanë të specializuar në mbretërinë e bashkuar. Ministri i Mbrojtjes Armand Mehaj ka shkruar në Facebook se stërvitjet në doktrinat, konceptet, procedura, taktikat dhe teknikat e zbulimit kërkojnë shumë përgatitje psikofizike që komandot e FSK-s po arrijnë me sukses. Falenderim dhe mirënjohje maksimale si gjithmonë për aleatët tanë, mbretërinë e bashkuar dhe forcat e saj, ka shkruar Ministri Mehaj. Në Malin e Zi ka nisur një epokë e re, ajo e udhëheqjes nga një shqiptar. Në mbledhjen e parë të kabinetit qeveritar, kryeministri i zgjedhur Dritan Abazović ka folur për punët që e presin Malin e Zi. Kryeministri i Malit të Zi Dritan Abazović ka mbajtur mbledhjen konstituive të qeverisë në përbërje të së cilës do të jenë 18 ministri. Në këtë mbledhje, ai ka folur më shumë për punët që e presin vendin. Kërkojmë nga gjitha ministrit, ligjet që tashmë janë në procedurë dhe këto e kemi bërë më parë të kë kuvendi. Kjo është lista e gjitha ligjeve që janë proceduar në kuvend më parë, pra duhet që ju ti shikoni këto detajrisht dhe në mënyrën më efikasit mundshme që të nisim ato iniciativa tona me kuvendi. Me zgjedhjen e Abazovićit kryeministër, tri vendet e Ballkanit Perëndimor do drejtohen nga kryeministra shqiptar. Ndërkohë tri shtetet të këtij rajoni kanë edhe kryetar të parlamentit shqiptar. Përveç Kosovës e Shqipërisë, edhe në Maqedoninë e Veriut, kryeparlamentari është shqiptar. Në anën tjetër, me zgjedhje të mbajtura në një qendër votimi në Tërnëc të Bujanosit, nëse rezultatet e zgjedhjeve certifikohen, atëherë në parlamentin e Serbisë, gjithashtu pritet të ketë edhe një deputet shqiptar, njësoj sikurse në Kroaci, ku një deputete në parlamentin e atjeshëm është shqiptare. U kthehemi zhvillimeve nga vendi, asnjë nga partitë në opozitë nuk kanë qenë këtë të premte në takimin e kryesisë së kuvendit, as në nivel nën kryetarësh e as të shefave të grupeve parlamentare. Megjithatë, mbledhja u mbajt e seancë u caktua për të entën e javës që vjen. E vetmja që foli pas takimit ishte Mimoza Kusari Lila nga Vetëvendosje, e cila tha se opozitarët po e bllokojnë vet procesin për formimin e komisionit hetimor, me që nuk po pranojnë asnjë nga propozimet. Insistimi partive në pozitë e opozitë në të drejtën e tyre për formimin e komisionit hetimor për energjinë çoi në përmbyllje pa rezultat të seancës të njëjtën. E komisioni hetimor ishte temë edhe në mbledhjen e kryesisë, por vetëm iniciativa e partisë në pushtet me 49 nënshkrime deputetësh, shqyrtimi së cilës kërkesë mbeti të bëhet kur të ketë dakordim me opozitën. Kjo me që opozitarët nuk ishin fare pjesë e takimit, as në nivel nën kryetarësh, e as shefave të grupeve parlamentare. Nga kjo mbledhje jo për të gjatë, ku të pranishëm ishin kryetari e tre nën kryetarë si dhe shefja i deputetve të Vetëvendosjes, doli vendimi për një seancë të re që do të mbahet të entën e 5 majit. Mimoza Kusari Lila, si drejtuese e deputetve të Vetëvendosjes, që ishte e vetmja që foli pas takimit, tha se opozitarët po e bllokojnë vet procesin me që nuk po pranojnë asnjë nga propozimet. Kërkova në fakt që të shqyrtimin e saj ta shkruajmë për një seancë tjetër, në të cilën shpresojmë që të kemi edhe dakordim me partitë e opozitës, duke ditur se kjo është tema apo çështja e cila ka bërë që opozita edhe sot të mos jetë prezent edhe në mbledhjen e kryesisë së kuvendit. Ajo tha se vendimi tash është në anën e opozitës nëse duan rrugën përpara apo blokadën. Do të vendosin se cila është rruga përpara, jo cila është blokada përpara. Se me propozimet të cilat ata po i sjellin, po e bllokojnë edhe punën e vet komisionit. RTK ka provuar të ketë qëndrimet e të trija grupeve opozitare nëse mungesa në këtë takim të kryesisë nënkupton bojkot nga ta. Në PTK thanë se aty nuk ishin për shkak të angazhimeve të tjera, por kjo nuk nënkupton bojkot, derisa në LDK e AK nuk kanë qenë të qasshëm gjatë ditës. E Lidhja Demokratike e Kosovës sot hapi konventën programore të kësaj partije. Kryetari i këtij subjekti politik Lumir Abligjiku tha se leadershipi kosovar sipas tij pa vizion ka vendosur Kosovën në anë të gabuar, duke i dhënë Serbisë qasje në agjendat e veta. Lidhja Demokratike e Kosovës mbajti kuvendin programor. Kreu i partisë tha se në programin e tyre do të përfshihen profesionistë më të mirë të vendit në gjithsej 28 fusha programore. Konventa e sotme programore për LDK-n është jo vetëm mundësi e regjenerimit të orientimeve tona ideologjike,
po dhe si form mobilizuse e gjitha strukturave tona politike në Kosovë. Do të flasim për të ardhmen e djathtës së Kosovës, për politikën e jashtme në sferën e re geopolitike, për mërgatën tonë, bashkëpunimin rajonal, do të flasim për zhvillimin ekonomik, arsimin e shëndetësin, për shtetin, sigurinë, mirëqenien e avancimin shoqëror, siç do të flasim dhe për qeverisjen lokale ku lidhja demokratike e Kosovës sot ka pushtet kryesor në Kosovë. Abdi Gjiku, thasi leadershipi kosovar pa vizion, ka vendosur Kosovën në anë të gabuara, duke i dhënë Serbisë qasje në agendat e veta. Mungesa e leadershipit në Kosovë për të prirë proceseve të mëdha transformuese e kam vendosur Republikën tonë në anën e diskordancës jo rallëherë me Perëndimin. Kjo përballje po jep Serbisë secilën ditë hapësirën e saj të avancoj në agendat e veta e po i minon përpjekjet dhe prospektet euroatlantike të ndërtuara në dekada. Kjo konvent u përshëndet edhe me fjalë rasti nga zëvendës presidenti i Partive Popullore Evropiane dhe sekretari për marrëdhënie me jashtë nga kjo parti. Derisa opozita po refuzon çdo votim në kuvend, është projekodi civila i cili kërkon edhe votën opozitare për të kaluar. Lidhur me këtë, Ministria e Drejtësisë Albulina Haxhiu dhe ambasadori i Bashkimit Evropian në Kosovë Thomas Zynjong kanë mbajtur konferencë të përbashkët për medje ku kanë kërkuar votimin e tij. Projekt kodi civil së shpejti pritet të procedohet sërish në kuvend. Kështu ka bërë të ditur Ministria e Drejtësisë Albulina Haxhiu në konferencë të përbashkët për media me ambasadorin e Bashkimit Evropian në Kosovë, Thomas Suzion, ku tha se miratimi i tij është prioritet. Momentin që kam pranuar detyrën e Ministrës së Drejtësisë duke konsideruar si prioritet kodin civil, ne kemi adresuar edhe vetëm disa prej çështjeve të tij dokumenti. Me tekst të veçantë kemi trajtuar çështjen e pasurisë së bashkëshortëve në martesë, çështjen e martesave, po ashtu moshën e personave, gjithsesisht martesat e personave nga 16 vjeca ka qenë në 18. Six different justice ministers. Tani ne kemi një draft, por duhet të sigurohemi se ky draft do të miratohet nga kuvendi. Do të jetë përgjegjësi e qeverisë dhe kuvendit të miratojnë kodin civil. RTK ka pyetur edhe nëse ka kushtezime nga pushteti ndaj opozites, se projekt ligji për fondin pensional të kursimeve do të kaloj vetëm nëse votohet edhe projekt kodit civil. Ministrja tha se nuk ka kushtezime dhe se votimi projekt kodit civil duhet të jetë obligim nga të gjitha palet për të shtyrë për para. E pyetur nga mediat edhe për çështjen e vetingut, nëse BE-ja është dakord që Ministria e Drejtësisë synon të iniciojë vetingun, Haxhiu tha se janë në komunikim, por një herë po e presin opsionin e Venecias. Siç u njohëm edhe në hyrje të këtij edicioni të zgjeruar informativ, për zhvillimet e fundit politike në vend, do të flasim me deputetën e listës Guxo, Jeta Satovci. Jeta, mirëmbrëma dhe faleminderit për kohën. Faleminderit dhe juve për ftesën. E nisim këtë bisedë me atë se çfarë ndodhi sot. U mbledh kryesia e kuvendit, por opozita e bojkotoi atë. Megjithatë, u caktua seancë. Mas kësaj mbledhje, Mimoza Akusare Lila tha se opozitarët po e bllokojnë vetë këtë proces. Pse po ndodh kjo? Po, besoj që është tashmë evidente, sot pra kishëm mbledhjen e kryesisë, ku na u raportua dhe neve që në këtë mbledhje ka pasur korum, mirë po kanë munguar përfaqësues nga grupet parlamentare të opozitës, dhe është saktuar pra seanca për të ajtën ku dhe jemi të njoftuar dhe për rendin e ditës dhe pikat që do të mbulohen. Nuk kemi pasur ndonjë deklaratë specifike nga ana e opozitës që ka të bëjë me një bojkot organizuar, siç kemi pasur rastin paraprakisht, mirë po kemi pasur tashmë në kuvend ekziston një praktikë e tillë, pra ekziston participimi në mbledhje, mirë po mungesa e votimit, çfarë do qoftë edhe për rendite në mënyrë që komisionet paktën funksionale që të operojnë me agendat e tyre dhe të mundësohet pra procesi i mbarvajtjes së aktivitetit në kuadër të Parlamentit të Kosovës, mirë po përkundër kësaj pra ne kemi vazhduar me aktivitetin, padyshim që është i nevojshëm dhe prezenca dhe votimi sepse kjo është e shëndetshme edhe për demokracinë, mirë po besoj që është evidente që faktet e fundit lidhen më shumë edhe me çështjen e komisionit hetimor që ka të bëjë me situatën e energjisë elektrike. Mendoj që është e nevojshme të qartësohet pozicioni jon karshi situatës me komisionin hetimor që ekziston vullneti për formimin e këtij komisioni, më shumë debati edhe diskutimi
diskutimi që është bërë deri tani ndërlidhet më shumë me dispozitat ligjore të cilat e mundsojnë formimin e një komisioni të tillë. Ne dim që edhe në kuadrë të diskutimeve që kemi pasur në seancë plenare, pra është prezentuar fakti që për shkak që 40 deputetët të cilët janë në shkrus të kësaj iniciative vinë nga grupet parlamentare, pra të gjitha, dhe në pamundësi që pozita të jetë udhëhecse e një komisioni hetimor, aty ndodhet një lloj ngërçje që ka të bëjë më shumë edhe me çështjen e interpretimeve të ndryshme të cilat vinë nga dy palët. Mendoj që duhet të theksuar faktin që ne kemi qenë mjaft proaktiv në ofrimin e zgjidhjeve, pra është diskutuar. Ata që kishte debat me orë të tëra, absolutisht, ishte rrethuar diskutimi i dy propozimeve të cilat asnjëra nuk u votuan dhe vetë kryeparlamentari e tha që ishte hera parë që pëndodhte diçka e tillë, me qenë se ishin prezent në sallë deputetët, nuk hodhën votën e tyre, të gjithë pothuajse abstenuan, nuk votuan asnjërin propozim. Ku janë dallimet e këtyre dy propozimeve, ai i majorancës dhe ai i 40 deputetëve nga opozita? Po në kuadrë të interpretimit ligjor, pra ekziston kjo çështje që nuk po gjendet ajo pala neutrale, në të cilën pritet që kjo pala neutrale që nuk janë iniciuesit dhe nuk është pozita që ta bëjë udhëheqjen e një komisioni hetimor. Dhe në pamundësi të kësaj palës neutrale, pra ekzistojnë disa alternativa të cilat janë prezantuar edhe nga ana jonë. Një prej mundësive është tërheqja në shkrimeve, le të themi, nga një grup parlamentar, potencialisht grupi më i vogël parlamentar, dhe zëvendësimi i tyre me deputet nga një grup tjetër, për shembull, le të themi AK-ja dhe zëvendësimi i deputetëve nga lista serbe, që do ta krijonte këtë palë neutrale në mënyrë që të bënte udhëheqjen e komisionit hetimor. Gjithashtu ne kemi ofruar edhe mundësinë 41 në shkrimeve tona, të cilat e mbulon të gjitha pikat të cilët i kanë prezantuar opozita në kuadrë të propozimit të tyre për komisionin hetimor, mirë po e ka një gamë më të zgjeruar, sepse kemi një interes që ta shohim një pasqyrë në tërsi të rrat proceseve të ndryshme brenda sektorit të energjisë, pra duke filluar nga viti 2006 të tutje, pra është një gamë më të zgjeruar, mirë po e përfshin të gjitha pikat të cilët janë prezantuar nga opozita, edhe gjithashtu ka një dakordancë që po të vazhdohet me modalitet në mënyrë që të zhbllokohet situata, do mund të caktohet edhe agenda. Apo pajtohet edhe opozita që të hetohen gjithçka që ka ndodhur? Po aty faktikisht ekziston edhe diskutimi. Ne kemi thënë që po çështja është me interes periudha e fundit, sigurisht që në planin e punës së secilit komisioni hetimor ne bëjmë edhe draftimin e aktiviteteve dhe do t'i vëhet fokusi fillestar pra situatës së fundit edhe krizës energjetike, pastaj të vazhdohet edhe tutje, mënyrë që të jepet pra ajo pasqyra e plot e situatës dhe interesit që ekziston kashi kësaj situate. Alternativë tjetër ka qenë potencialisht edhe me procedurë të shpejtë, pra të bëhet edhe ndryshimi i ligjit, pra kemi pasur praktika të tilla, dhe gjitha këto pra janë bazuar në dispozitat ligjore të cilat ekzistojnë aktualisht edhe në praktikat e kaluara. Pra u tha që dikon rreth 6 komisione hetimore të cilat janë krijuar në të kaluarën, pra është shikuar se cila ka qenë metodologjia, ka pasur raste kur është bërë tërheqja e nënshkrimeve nga një grup parlamentar për të krijuar mundësi pra zhbllokimit të situatës dhe procedimit të tutje. Ndër që ekzistojnë modalitetet, veç duhet të ekzistojë edhe vullneti. Mirpo po shohim që nga kauza për krijimin e këtij komisioni hetimor gradualisht ka kaluar në këtë kauzën e bllokimit të situatës. Në kauzë politike është bërë kjo. Pikrisht, edhe sepse ekzistojnë alternativa të cilat janë prezantuar nga anë, përfshirë edhe në shkrimet tona, të cilat janë në dispozicion në mënyrë që të proceduohet tutje dhe po që se ka ndonjë dyshim karshi situatës, në të cilën ne jemi mjaft konfident në gjithë aktivitetin që është realizuar dhe jemi të interesuar që të vazhdohet tutje me këtë proces, ekziston edhe mundësia dhe mund të fillohet me aktivitet kurdo herë. E përmendet edhe një mundësi tjetër të ndrimit të një grupi më të vogël parlamentar siç lista serbe apo Alianca për Arbërinë e Kosovës. Keni nisur diskutimet me këto dy parti që të bëhen pjesë për të zhbllokuar këtë ngërç, i cili nëse nuk do të zgjidhet shpejt, do të mbetet kështu pezull. Besoj që në këtë fazë më shumë i takon grupeve opozitare ose grupeve të cilat në këtë fazë janë iniciuese në mënyrë që të bëjnë këto kalkulimet ose modifikimet alternativat në mënyrë që të zhbllokohet situata. Ekzistojnë praktika të tilla, ka pasur praktika të tilla në të kaluarën, dhe kjo pra hap rrugë në mënyrë që të formohet dhe të ketë atë mbështetjen e nevojshme dhe nga një që të fillojë edhe komisioni hetimor. Nëse kjo nuk ndodh nga opozita, ju si majorancë si do t'ja bëni? Ne si majorancë ne kemi ofruar edhe në shkrimet e tona, nëse ekziston vullneti për ta çuar tutje dhe të hetohet të gjithë periudha duke përfshirë gjitha pikat që i kanë ofruar në propozimin e tyre fillestar, si dhe pikat e tjera për cilëse, ekziston vullneti dhe kanë edhe mbështetjen me votë për mes votave të grupit. A ka ndonjë afat kohor, ligjor,
që mund të pritet për këtë çështje? Ne pam që edhe duke lexuar situatën pra si të tillë, pati edhe një vullnet nga ana e kryeparlamentarit në mënyrë që të mbledhen pra kryesuesit e grupeve parlamentare në mënyrë që të diskutohet, mirëpo e pam që nuk pat vullnet në mënyrë që të ketë një diskutim të tillë, kështu që mbetet të shihet në ditët e vetë në vazhdim, sepse po shohim që pra siç u tha në fillim nga ajo kauza për komisionin hetimor, ka kaluar në një kauzë politike të bllokimit, të cilat ne vazhdojmë aktivitetin për arsye edhe të përbërjes që kemi, mirë po pa dyshim që është më e presht për demokracinë parlamentare. Përveç një debati të ashpër me akuze, kundër akuza që e shoqëroi seancën e djeshme të kuvendit, aty u dëgjuan edhe të shara nga një deputet apo shefi grupit parlamentar të partisë më të madhe opozitare, një gjuhë jo parlamentare si që u cilësua dhe nga vetë kryetari kuvendit, por edhe nga qytetarët, të cilët ishin sy e vesh para ekraneve televizive për të parë se çfarë po ndodh në seancën e djeshme. Si e pat gjithë këtë rrjedh të kësaj seance? Pa dyshim që zhvillimet në kuvend marrin edhe një kohë tjetër tërësisht të pahishme. Mendoj që përveç përgjegjësisë tonë institucionale që kemi absolutisht një përgjegjësi të madhe sociale, sa atë që ka transmetojmë jashtë publiku, një gjuhë e tillë nuk do duhej të ekzistonte dhe të kishte vend në kuvendin e Kosovës, dhe pa dyshim që shpresojmë në një përmirësim të sjelljes dhe mos ketë tolerancë në një diskutim të tillë dhe kalimin në fyrje. Ne jemi aty për të diskutuar, për të prezantuar secili pozicionet e veta, argumentet e veta, le të fitoj ai argumenti cili është më i fortë, le të gjehet zgjidhja, mirë po absolutisht nuk justifikohet një gjuhë e tillë dhe nuk ka vend, sidomos në vendin e Kosovës. Nuk është që edhe në të kaluarën nuk kemi pasur diçka të ngjashme, zëra, nuk janë justifikime, gjithë ato kurdo që kanë ekzistuar nuk duhet përsëritur asnjëherë. Ne japim një shembull përveç punës që bëjmë, vidim që kemi një audiencë mjaft larmishme qytetare, kështu që kemi edhe një përgjegjësi sociale me asaj që ka transmetojmë jashtë. Opozita po thotë se një platformë po e ndjek shembullin e vetë lëvizjes së vendosjes, e cila sa ishte në opozitë bënte një rol të tillë, kishte. Nëse ka kritikuar atë sjellje, nuk do duhet të ishte argument për ta përcjellur atë sjellje. Pra, për me thasht edhe më herët që nuk duhet këtë vend një gjuhë e tillë, asesi, edhe besoj që nuk ka qenë as e parë ndë një herë dhe nivel të tillë një gjuhë e përdorur karshi kolegëve deputatë. Jeta, përveç kësaj çështje e cila nuk mori aprovimin e deputetëve në kuvend, ligjvënësit, si duket, kanë edhe tema tjera që do diskutohen në seancat e radhës të kuvendit të Kosovës. Sot, shefi BOE-s i kërkoi ministrës Haxhiu që të riprocedohet në kuvend edhe projekt kodi i civil, i cili sa herë flitet për të ngjallë debat, jo vetëm në kuvendin e Kosovës, por edhe në opinionin publik. Mm-hmm. Keni diskutuar ju si majorancë me deputetet e grupit parlamentar televizijës dhe vendosjes se si do t'ja bëni, do t'a votoni kur të vijë në kuvend, sepse shefi i BOE-s kërkoi votimin e këtij projekt kodi. Ne faktikisht e kujtojmë që kjo ka qenë një temë e trajtuar paraprakisht nga ana e kuvendit të Kosovës. Këtu në perspektivën time mendoj që kodi si tërësi ka një varg elementesh mjaft pozitive, të cilat u përmendën edhe paraprakisht nga ana e ministrës që kanë të bëjnë me drejtat e grave, drejtat e pronës, martesat e hershme, e një varg çështje jashtëzakonisht të nevojshme për shoqërinë dhe rregullin shoqëror. Kështu që në këndvështrimin e tërësisë, pa dyshim që ne e shohim jashtëzakonisht të nevojshme. Mirëpo është një pikë që mendoj që për një shoqëri e cila ka kaluar në një varg transicionesh, ka justifikimin e vetë, sepse ne dimë që ne në një periudhë jashtëzakonisht të shkurt, pra kemi kaluar në transicione të shumta, andaj ndoshta edhe këndvështrimet në mes të gjeneratave dallonin shumë për arsye dhe nga ajo në të cilat ne kemi qenë të ekspozuar. Mendoj që është temë konservative edhe në shumë shoqëri tjera më të zhvilluar, mirë po ne e dimë se ku është orientimi jonë dhe ku janë synimet tona. Ne du të shohim pra draftin i cili do të vijë nga ana e Ministrisë së Drejtësisë, pasaj do të jetë pjesë e diskutimeve nga ana jonë në kuvend. Kështu që derisa të shohim draftin i cili do të vijë dhe si do të vijë, do të mbetet për diskutim tutje. Kalojmë tek një çështje tjetër, sepse kemi shumë tema për cilat do të flasim janë të aktualitetit politik. Është një propozim që vjen nga partitë opozitare, në veçantë PDK-ja e ka iniciuar si propozim të rreqjen e kursimeve 30% të trustit pensional, por një gjë e tillë po kundërshtohet nga vetë kreu i qeverisë zotri Kurti, edhe sot e dëgjuam në mbrëmje zonja Kusari tha që nuk do të ndodhë, janë kundër të rreqjes kursimeve nga trusti.
Po ashtu edhe FMN-ja ka qenë kundër këtij propozimi, duke thënë që e dëmton ekonominë e vendit. Si do t'ja bëhet me këtë? Unë jam edhe antare Komisionit për Buxhet dhe aty po ashtu kemi në raportim edhe bordin e trustit, të cilët gjithashtu janë shprehur kundër një ideje të tillë. Kemi marrë pra edhe qëndrimin e qeverisë me justifikimet e veta, kemi gjithashtu qëndrimin e FMN-s, gjithashtu edhe qëndrimin e Udhës Ekonomike Amerikane, të cilët qëndrojnë në një vi në argumentimin e tyre dhe në justifikimin e tyre. Çështjet ka të bëjnë që është një mas e cila ju do mos dëshmërish prik aty ku është nevoja më e theksuar. Pavarësisht që paraqet një precedent i cili është mjaft i rrezikshëm, ne kujtojmë që grupi parlamentar i Lëvizjes dhe Vendosje edhe si opozitë ka qenë kundër kësaj ideje, mirëpo vazhdon të mbajë të njëjtin qëndrim edhe si opozitë në një idenë që e dëmton mirëqenjen e së ardhmës. E pikërisht në të ardhmën kur edhe duke qenë, le të themi, mbi 65, edhe aktiviteti ekonomik është i zbehur, edhe mirëqenia jonë është, le të themi, më e ulët për shkak edhe të moshës, kështu që edhe nevoja për një lloj sigurie financiare është më e madhe. Duke i marrë përballë gjitha këto elemente, mirëpo duke e ditur edhe ekonominë tonë, ku e dim që një pjesë e madhe ku nevojat janë më të theksuar nuk është ndoshta në tregun e formalizuar, edhe nëse ekziston në tregun e formalizuar, kursimet e tyre gati janë tërsisht irrelevante, kështu që e prek tërsisht si mas pra një pjesë të kategorisë së shoqërisë e cila ka një lloj stabiliteti financiar. Andaj ideja e ndihmesës karshi situatës ekonomike ka pas bëjë në një lloj fokusi të rishpërndarjes. Mendoj që është një lajm jashtëzakonisht pozitiv fakti që në 4 mujorshin e parë, përderisa na përballemi me një luftë në mes të një giganti energjetik dhe një giganti të bujqësisë, ne kemi një rritje të hyrave për 150 milion. Kështu që buxheti i Kosovës pra i shtohet 150 milion, këto a kemi pasur për trajtim edhe në kuadër të Komisionit për Buxhet, edhe kjo arritur vetëm për 4 muajshin e parë. Dhe gjithashtu e dim që nga kjo inkasimi të hyrave ekstra, pra 100 milion, disbursohen të qytetarët. Edhe nga kjo mas përfitojnë rreth 800 mijë qytetarë. Kurse nga masa tjetër absolutisht nuk do të rrinte një shifër të tillë pra të ndihmesës. Atë që tha dhe Ministri Financave, një mas e tillë, familjet, mesatarish përfitojnë 200 deri në 400 euro. Mirë po, është vetëm për muajin prill. Ekziston një ndihmë. Çfarë do të ndodhë në muaj tjerë? Është një infuzion të njëjta. Ne dimë që nuk e zgjidh çështjen, po sa do pak e ndihmon çështjen. Çështja e këtij në infuzioneve financiare ne shumë edhe në vende më zhvilluara ka pas praktika të tilla dhe Gjermania, ka pas praktika të tilla dhe Franca. Faktikisht ministri përmendi edhe shembullin e Francës me 100 euro për kundër statusit të tyre ekonomik të cilën e kanë, kështu që është lajm tjetër pozitiv që 4 muajshin e parë, 150 milion ekstra, 100 milion tek 800 mijë qytetarë disbursohen me një theks më të veçantë aty ku është nevoja. Kështu që masë e tillë e lehtëson sa të pak situatën, shohem që ka një seriozitet vazhdimisht me masat të dizajnuara të cilat tentojnë ta kenë një target më të mirë. Kështu që edhe për çështjen që u përmend paraprakisht, asesi nuk do të arrinte një vlerë të tillë të ndihmësisë të qytetarëve dhe kryesisht i prek qytetarët të cilët kanë një lloj stabiliteti, le të themi në punësimin e tyre, një stabilitet në të hyrat, një komoditet përgjatë viteve që i ka mundësuar. E përmendur që disa shtete të Bashkimit Evropian dhe praktika që ata kanë ndjekur për të ndihmuar qytetarët në këtë kohë të krizës ekonomike për shkak të situatës pandemike që shoqëroi gjithë globin për më shumë se 2 vjet, por edhe krizës energjetike që kemi jo vetëm në Kosovë, por edhe shtetet tjera. Sa i përket rreqjes së trustit, a keni marrë praktikat e këtyre shteteve se apo e bëjnë ata një gjë të tillë, një veprim të tillë siç po kërkohet nga opozita dhe qytetarët mezi po e presin të ndodhë kjo vërtet? Të them të drejtën, nuk e di nëse ka praktika të tilla. Ne kishëm edhe reagimin pikërisht edhe të Udhës Ekonomike Amerikane, të cilat thotë se e zhvesh edhe idenë e trustit nga ideja e tij fillestare, e cila ka të bëjë të jetë një lloj asistencë ose një lloj kursimi detyrueshëm që të jetë pastaj ndihmës për në moshën pas 65 vjeçare në kohën e pensionimit. Për arsye që është edhe logjika e paras që paraja sot vlen më shumë se sa paraja nesër, kështu që kjo tendenca e mos kursimit ose shpenzimit aktual e dominon. Andaj shteti krijon mekanizma mbrojtës që për kundër për aksaj ides të shpenzimit të sotëm, kryon mekanizma mbrojtës që të paktën të ketë një mirëqenje më të ngritur atër kër nevoja është më e lartë. Ka disa shembuj të ndryshëm të cilën, le themi, shtetet e bashkuara të Amerikës kanë ndoshta modalitetet të tila, po nëse kujtoj sakt pra
rastet e vetme kur ato lejohen tërheqjet është për shembull të ndonjë krize shëndetësore. Pra kur nevoja është imediate, papritur edhe paraqet një emergjencë. Po, përndryshe, edhe taksohen në një vlerë shumë të madhe, pra nëse ka një tërheqje. Përndryshe, pra nuk janë të tolerueshme si mekanizma të tillë. Ndaj kemi pasur edhe reagimin e organizatave ndërkombëtare, kështu që është gjetur një metodë tjetër, e cila i del në ndihmë qytetarit. Ka pasur edhe masa të tjera paraprake që kanë targetuar punësimin e grave, ndihmës në likuiditet për biznese, kredit të konsumit, pra gjitha këto për t'i jep një lloj qarkullimi më të madh ekonomik, mirë po të ruhet mirëqenia e qytetarëve, sepse faktikisht ato janë mjetet e tyre, mirë po që pretendohen që të jenë në shfrytëzim në një kohë kur mirëqenia është ndajtur. Që nga koha kur ka ardhur në udhëheqje të qeverisë Zotri Kurti është përballur me reagime të ndryshme të sindikatave të punëtorëve, me protesta e greva, një gjë e tillë po vazhdon edhe më tej, ani pse në muajin prill, siç e thatë edhe ju, rreth 800.000 qytetarë kanë përfituar nga pakoja e qeverisë së shtetit. Megjithatë, ata kërkojnë që deri në miratimin e pagave, ligji të pagave të ketë 100 euro shtesë për mësimdhënësit. Kjo kërkesë ka ardhur nga Zbashku. Po e shihni si presion në këtë kohë, ndoshta të pako, kur vendi po ballafaqohet me një krizë ekonomike, një kërkesë e tillë, apo çfarë po ka një shkëputje të një zinxhiri që nuk po ka pajtueshmëri në mes të sindikatave dhe qeverisë për kërkesat që ata kanë. Ne patëm edhe një anomali edhe tek çështja e pagës minimale. Përmendëm edhe gjatë diskutimit që kishim në kuadrë të Komisionit për Bugjet që përderisa të gjitha shoqatat e tjera kishin një lloj pajtueshmërie për ngritjen pra nga 170 euro në 265 të pagës minimale, pra ngritje që s'ka ndodhur që nga viti 2011. Pra një periudhë mjaft e gjatë pa një lëvizje të pagës minimale, e cila ofron bazën minimale të nevojave elementare të një qytetari. Dhe u përmendë edhe aty fakti që ishin kryesisht sindikatat, le të themi, të sektorit publik, të cilët dolin kundër, kur e dim që faktikisht punonjësit e sektorit publik asnjëri nuk është në pagë minimale. Kështu që edhe aty ishte një prej argumenteve të cilat ne e kishim në diskutim e sipër në raport me këtë sjelljen. Mirë po, mendoj që çështja e ligjit të pakave është duke u trajtuar me seriozitet nga ana e qeverisë. Ne dim që në tentativën e fundit ka shikti ligji, ne e përfunduam me një verzion i cili u kontestua dhe përfundoi të ketë 11 shkelje në raport me nenet kushtetuese. Kështu që është një ligj i një rëndësie të jashtëzakonshme, është më me rëndësi të bëhet mirë se sa të bëhet shpejt. Pritet të kryhet shpejt sepse është thënë që do të përfundojë në fund të marsit. Ashtu na u është thënë dhe ne si legjislativ jemi në pritje të saj, mirëpo ka që është shumë e rëndësishme që të bëhet mirë, mos të kemi një situatë të tillë që kemi përfunduar me një draft, mirëpo i cili pra doli të jetë në kundërshtim me 11 nene të kushtetutës dhe gjithashtu u cilësua edhe me çrregullime të sektoreve të caktuara. Kështu që e kuptojmë që ka një përgjegjësi të veçantë pra institucioni për katës karshiksoj dhe paralel punës që po bëhet në raport me ligjin, ne kemi edhe këtë ndihmesën që si thash më parë pra vlerësohet që mesatarisht një familje të jetë dalë në ndihmë 200 deri në 400 euro. Që mendoj që janë një mas e cila e targeton mirë qytetarin, e ka fokus rishpërndarje, ngritjen e mirëqenjes, për derisa të tenton të punoj në çështjet e punësimit, çështjet e ndihmesës tek pensionet, rritjes së asistencës sociale e një varg çështjeve të tjera. Emira kësaj e koeficientit apo e pagës bazës që nuk do të ketë mandasi siç ka qenë më herët në moshë deri në moshën 25 vjeç apo 30 vjeç ka qenë 135 dhe pjesa tjetër 170, tashmë do të jenë tashti ka një homogenizim të çështjes pa dallimin në moshë. Kjo pra është vlerësuar edhe në bazë të vlerësimeve të tyre ekonomike, gjithashtu dhe nën idenë që mos të prodhoj kundër efekt, sepse nga një herë edhe e dim që një pjesë e këtyre pagave paguhen nga punë dhënësi, dhe duhet shikuar edhe sa është mundësia për ballushmërisë të tyre, mirë po që mos të pasoj këtutje me një ngritje të shmimeve, sepse në mënyrë që pundënësi le themi të inkasoj të mjete për të ambuluar koston aktuale, potencialisht mund të rezultoj në një ngritje të shmimeve të produktit të cilën qarkullon në treg. Po mos që mos ketë pra efekt të jashtëm, mirë po të jetë i përballushëm karshje ekonomisë aktuale, gjithashtu duke u mirëmbajtur edhe raportin raport me pagën mesatare, pra është vendosur 265, i cili pra dhe ka gjetur një. Zonja Satovci, përveç problemeve sociale me cilat po përballet qeveria Kurti, ka edhe tema të tjera që janë goxha të nxehta dhe të rëndësishme për vendin, siç është procesi i dialogut. Sot kancelari Scholz
kaftuar për një takim me 4 maj, kryeministrin Kurti dhe presidentin e Serbisë Vučić. Çka pritet nga ky takim? Donë se është përreditur agenda që të diskutohet për agresionin rus, por edhe për çështjen e dialogut. Them të drejtën, temat me cilat tentoj të fokusohem më shumë ka të bëjë me karakterin ekonomik dhe karakterin buxhetor të vendit, mirë po padyshim që e një rëndësie të veçantë për një është edhe procesi si në tërsi, specifikisht tashmë edhe me një luftë e cilë ndodhë në kontinentin tonë. Ne e shohim që kohëve të fundit, Gjermania ka marrë një rol më aktiv në raport me situatën, ne e shohim që sa do që është e padëshirushme, mirë po në kohë lufta, pra ka e shohim që ka rritur nivelin e armatimit, mirë po ka marrë edhe një rol më proaktiv në raport me stabilitetin në Ballkanin Perëndimor, mirë po gjithashtu edhe në Evropë në tërsi. E kjo është përcjellur pastaj edhe me kërkesën e mes të dy liderve, gjithashtu edhe përfaqësuesit në këtë rast, pra zotrit Lajçak, ku do të mbahen dy takimet, pra do të jenë në Doras. Ne përkundër kësaj e shohëm që rëndësia të cilat i vëhet Ballkanit është edhe për faktin që edhe roli specifik që ka Kosova në gjeopolitik. Ne shohëm që Kosova është relativisht e vogël, mirë po vazhdimisht përmendet nga presidenti agresor, pra në këtë rast dhe vazhdimisht është e potencuar si temë, duke u përdorur edhe si një lloj elementi edhe për çështjet të potencialisht destabilizimit të Ballkanit, mirëpo edhe mesazhit që përçon të perëndimi, sepse ne është e qartë linja jonë e vlerave dhe qëndrimeve që kemi përgjatë procesit. A mund të përfitojmë nga kjo situatë që është në Ukrainë dhe të përmbyllet procesi dialogut me një marrëveshje të dyanshme, njëje reciproke siç është kërkuar në vazhdimsi në raportin Kosovës? Mendoj që agjenda jonë karshi dialogut është e qartë, karta jonë e dialogut është e qartë. Edhe mendoj që platforma si në tërsi ka qenë e qartë se cilat janë kushtet edhe kriteret tona. Ne du të shohim se çka do të nxjerrë tutje nga ky dialog, mirë po mendoj që fokusi ka të bëjë më shumë me çështjen e elementit të sigurisë, duke ditur pra dhe rolin të cilën ka marrë dhe qasje më proaktive që ka marrë Gjermania, gjithashtu në partneritet pra me Shtetet të Bashkuara të Amerikës, mirë po dhe rolin e stabilitetit të rajonit. Sepse ne e dim, si thamë edhe më herët pra që vazhdimisht Kosova vazhdon të jetë një temë të cilën zotri Putin e përmend në diskutimet e tij. Pikrisht edhe për këtë situatë është apo janë shtuar zërat që Kosova sa më shpejt të antarësohet në NATO, kërkesë kjo të cilën zonja Osmani po e përcjell edhe në takimet e saj në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me senator dhe kongresist të shumtë. Mm-hmm. Ajo ka disa ditë që bashkë me kryeministrin po qëndron atje, ishte pjesë e ceremonisë stëvarimit të ish sekretarës Madeleine Albright, ndonë se në agjendë zyrtare nuk ka të konfirmuar ndonjë takim me zyrtar të lartë të Departamentit Amerikan Shtetit. Pritet të ndodhë diçka e tillë, duke shfrytzuar këtë vizitë të krerëve të institucioneve tona atje? Ne shohim që ka një aktivitet mjaft të shtuar këto ditë. Kemi pasur edhe takimin në mes të presidentit Osmani dhe kryesuesës së dhomës së përfaqësuesve, pra Nancy Pelosi, në të cilën u përmend pra fakti nga komunikimi publik që kishim raportet bilaterale miqësore edhe të pa diskutueshme në mes të Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Gjithashtu në takimet të shumta që kishte presidenti Osmani si me senatorësit dhe kongresmen, pra u trajtua dhe çështja e NATO-s dhe nevojës së mbështetjes nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Këto janë të gjitha aktivitete mjaft të frytshme dhe shumë të nevojshme. Mirë po ne e dim që do të ketë edhe një vizitë radhës në maj, në të cilën besoj që tutje do të njoftohemi edhe për agjendën e kësaj takimeve të tilla si dhe temave të cilat do të trajtohen. Po në maj gjithashtu edhe një pjesë e deputetëve përfshirë dhe mua do të kemi edhe në Shtetet e Bashkuara, pra në programet të cilat organizohet nga ambasada amerikane me kryesisht agjenda në Washington si dhe në Kaliforni. Jeta, kemi arritur kështu në fund të kësaj bisede, për zhvillimet politike gjithmonë ka çka të diskutohet, u munduam të t'i prekim disa tema që janë në interes të publikut dhe kanë zhuar vëmendje të qytetarët javë të fundit. Unë ju falenderoj shumë që gjithë të kote jeni në studio me shikuesit e RTK-s dhe të magazinës lajmeve të fundit. Ishte kënaqësi, faleminderit shumë. Falim Rreth 50 afarist gjerman po qëndrojnë për vizitë në Kosovë, të cilët në ditën e parë të vizitës i priti kryetari i kuvendit Glau Konjufca. Derisa foli për mbështetjen e Gjermanisë për Kosovën gjatë dhe pas luftës, Konjufca tha se vendi ishte si partner shumë të rëndësishëm ata. Afaristët u pritën edhe nga ministrja e punëve të jashtme Donika Gërballa, derisa ditët në vijim do takohen edhe me përfaqësues të tjerë politik.
Për 4 ditë, Kosova do t'jetë një koqire e rreth 50 afaristëve gjermanë. Të parin që e takuan në Kosovë ishte kryetari kuvendit të Kosovës Glauk Njufsa, i cili para tyre foli për rolin e rëndësishëm që Gjermania ka luajtur gjatë luftës dhe shtetë ndërtimin e Kosovës. Kosova me siguri që e ka pasë papunësin tradicionalisht më të lartën për i vendeve të rajonit. Edhe pikërisht për këtë arsye edhe migrimi është shumë i madh. Është ekzistenciale për neve, është domosdoshme për neve si popull, që me kriju vendet të punës në Kosovë. Dhe për me arrit këto, unë menoj që është domosdoshme absorbimi investimeve në vendin tonë. Prandaj, ju shohim si partner shumë të rëndësishëm. Kryesuesja e delegacionit të afaristëve gjerman, Sarna Roser, duke folur për përparimin e Kosovës në aspektin ekonomik, tha se kjo vizit do të nxisë afaristët e rinj që të vinë të investojnë në Kosovë. E për këtë, Roser tha se do të takohen edhe me përfaqësues të tjerë të institucioneve dhe përfaqësues të bizneseve kosovare për të parë mundësinë e investimeve në Kosovë. Pas konjufcës afaristët të priti, Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës Donika Gërvala në një koktej rasti. Gjatë qëndrimit në Kosovë, afaristët do të takohen edhe me përfaqësues të tjerë politike, ekonomik të vendit. Të 10.000 zyrtarë publik të vendit kanë përfituar nga 100 euro më shumë si pjesë e pakos ndihmës nga qeveria e Kosovës, ndërsa punëtorët e sektorit privat dhe studentët do të duhet të presin derisa qeveria të kryjë procedurat e parapara. Se kur do të dalin këto mjete, sot foli edhe vetë Ministri i Financave Hekuran Murati në një konferencë për medie. Nga 100 euro më shumë këtë muaj i morën punëtorët e sektorit publik në vend. Me pagat e muajit prill, qeveria u ka ekzekutuar edhe mjetet e cilat i premtoi javë më parë si pjesë e pakos ndihmës nga qeveria, por për 100 euro do duhet të presin punëtorët e sektorit privat dhe studentët. Ministri i Financave Hekuran Murati përmes një konference për medje njoftoi se kur do të ekzekutohen mjetet për punonjësit e sektorit privat. Procesi është ende i hapur për aplikim, dhe po presim aplikimet në vazhdimësi dhe prej javës tjetër e tutje besoj që do të formojnë komisionin shqyrtues i cili pastaj do të trajtoj gjitha aplikimet dhe do të mund të filloj edhe pagesa për këtë kategori. Ndërkohë Murati foli edhe për pakut ushqimore që do të shpërndaj qeveria e Kosovës. Sot gjatë ditës kemi nënshkruar marrëveshje me 39 organizata apo shoqata të cilat kryesisht si veprimtari kanë edhe shpërndarjen e pakove ushqimore. Në kuadër të kësaj, pra ka qenë masa 3.4, për cilën kemi bërë shpallin dhe janë kualifikuar këto 39 organizata, ku gjithsej pritet të shpërndajnë 34.000 pako ushqimore në vlerë prej 1.7 milion euro. Projekt ligji për pagën minimale si pas Ministrit Hekuran Murati do të hidhet në votim në seancën e 5 majit në Kuvendin e Kosovës. Drejtuesit e Bashkimit të Sindikatave të Pavarura të Kosovës janë takuar me Ministrin e Shëndetësisë Rifat Latifi, nga i cili u njoftuan se është duke u përgatitur ligji për sigurimin shëndetësor dhe pritet që gjatë muajve nëntëm të dërgohet për miratim. Ndërkohë, kryetari i Bashkimit të Sindikatave të Pavarura të Kosovës Zat Behykolli deklaroi se krahas dialogut social ata kanë edhe masa të tjera me të cilat mundohen të arrijnë qëllimet e tyre. Edhe prezidenti Ukrainës, Vladimir Zelenski, paralajmëroi një operacion për evakuimin e civilve nga kompleksi Azovstal në Mariupol. Deri më tani nuk ka shenja të ndonjë lëvizje të tillë. Ndërkohë, Washingtoni nuk sheh kurfar rreziku nga përdorimi i armëve bërthamore në Ukrainë. Si pas raporteve nga Ukraina, për kunder paralajmërimeve të mëhershme të prezidentit Volodymyr Zelenski, i cili tha se Ukraina për sot planifikon të një operacion për evakuimin e civilve nga kompleksi Azovstal në Mariupol, deri me tani nuk ka shenja të ndonjë lëvizje të tillë. Njëkohësisht, nga kompleksi Azovstal, mbrojtësit kanë dërguar një video në të cilën thonë se si pasojë e bombardimeve të ditëve të kaluara, janë plagosur rreth 600 civil dhe edhe njëherë bën apel për ndihmë sa më të shpejtë. Ndërkohë, Pentagoni është përgjigjur deklaratave të ministrit të jashtëm rus dhe disa zyrtarëve tjerë, të cilë paralajmëruan për mundësinë e përdorimit të armëve bërthamore.
Zyrtarët amerikan u kanë thënë mediave se përkundër retorikës që vjen nga Kremlini, ata nuk besojnë se ekziston ndonjë rrezik i përdorimit të armëve bërthamore nga ana e forcave ruse. Pentagoni shtoi se ne vazhdojmë të monitorojmë forcat e tyre bërthamore për çdo ditë dhe nuk vlerësojmë se ekziston ndonjë rrezik i përdorimit të armëve bërthamore apo ndonjë kërcënim për territorin e NATO-s.